Mirë se erdhët tek e djela jon, kjo energjia është për ju. Janë vajzat kështu i themun. Ato janë, o zotë si janë. Publiku i e djela jon, mirë se erdhët në këtë program. Mirë se erdhët Arsi, Sibora, skuadra, Gjeri, jemi në regull. Dua të rokasim Klodin i cilin është bashkuar po sot në skuadrën ton, paruar Haritionin, ku jemi Harition, Sibora, Klausi, Kevi, qunat dhe gocat. Lezeti i programit, sigurisht lezeti jam vet, zonja, po jo. Por ja bëj qefin edhe këtyre se me zi kam. Me zi kam edhe janë element shumë i rëndësishëm esencial i programit. Ju falenderoj të gjithve ju, e di që gocat u lodhën duke duar trokitur, por kjo duar trokitje tani shkon për gjithë ndjekësit tan, sidomos në platformat digitale, TikTok, Instagram, YouTube, gjithandej. Përshëndetje edhe për shqiptarët në RTS Satelit. Kjo Tirana e modhe na mlodhi të gjithve për Tiranën, për metropolin, për të gjithë ne që vim në Tiranë dhe bashkohemi dinamikës së Tiranës, do të flasim sot për përplasjen e mentaliteteve të jetës urbane dhe jo vetëm. Mit janë gati, e para që bashkohet me mua është Gilberta! Gilberta! Rato është në program, falimderit. Gilberta, ti erdhe nga Lushnja, apo o ke marrë shtëpi në Tiranë? Nga Lushnja. Nga Lushnja, nga Lushnja, kështu që do t'japi rrugtimin e saj jetik dhe o vetëm. Një tjetër mikesh na bashkohet tani tek e djela jonë, me shumë gatrokitje, Emi! Si dhe kap? Mirë. Kështë të bëjnë goca për të? Falimderi. Rato e shemi. Tani është rada e miqve të ftuar. Ai është një personazh që gjithmonë merr këshërinë e simpatinë e publikut, mes politikët, jetës sociale dhe o vetëm. Gjithmonë kavalier me princeshat e panelit dhe o vetëm. Kujtim Gjozi! Ratohesh, faleminderit kujtim. Faleminderit. Ratohet kujtim Gjuzi. Vazhdojmë duart rokitje se do të presim një tjetër mik. Mund të vinte në programe edhe me mjetet e tenisit, por ka ardhur gentil kavalier se gjithmonë. Ari! Vazhdojmë duart rokitjet, është momenti për çuar këngën e programit nga Arsi dhe banda e djela jon. Faleminderit Arsi, faleminderit banda. E kemi nisur me muzikë, jemi reatuar.
Doa fëmijët janë të merituara për ty Arsi, po e nis me Gilbertën. Thash erdhe nga Lushnja sot në program, e çmoi edhe për kohën tënde, por sa e ke gjetur veten ti në Tiranë? Ti ke pasur eksperjenca, mundësi edhe punë bashkëpunimi, por ama të mban Lushnja. Është Tirana e egër për ty apo? Ne shqiptarët jemi shumë të lidhur me familjen. Sa do që emigrojmë jashtë, sa do që lëvizim nga Lushnja në Tiranë, për sëri jemi shumë të lidhur me familjen. Unë u riktheva në Lushnje, se babai im vuan nga skleroza për të kujdesur për ata. Pra kanë qenë arsye personale dhe familjare dhe këtu askush nuk bën kompromise, por si ka qenë qasja, si mendon që është Tirana mikpritëse, a mbjeton kollaj, çfarë problematikash ndjen kur vjen në Tiranë, në këtë jetë të vrrushme dinamike? Kush vjen nga rrethet, gjë e parë që duhet të bëj, nisem nga eksperjenca ime personale, është të pranoj nga vjen. Të pranoj kush është edhe nga vjen. Për shembull, un jam nga Lushnja dhe ne nga Lushnja jemi quajun veten njerëzit e tokës. Njerëzit e tokës sepse jemi kujdesur shumë për tokën, jemi pajisur me durim, edhe jemi zhgënjur nga toka, kjo na ka bërë që të kërkojmë opsione të tjera, mos dorëzohemi. Dhe jemi shumë të qetë. Dhe mos me thon jam nga Tirana brenda muajit thua, duhet me mbajt identitetin tënd personal. Dhe kjo gjë më ka bërë që kur shkon në një vend tjetër, ti marrësh me vete këto virtyte të mira. Me një fjalë, Tirana hapi shumë dyer për ne. Edhe ne sollëm edhe gjërat tona, morëm edhe nga Tirana, që shumë e vështirë përshtatja në Tiranë. Është e vështirë emi përshtatja në Tiranë, është metropoli një kontrast pikpamjesh, mentalitetesh, e krahasuar pasaj edhe me ti kur lëviz jashtë Shqipërisë apo në rrethe ku shkon për një fundjavë. Çfarë ndjen edhe aty në Tiranë që se merr në një vend tjetër për shembull? Atëherë, Tirana është më shumë e zhurmshme edhe në lidhje me mentalitetin, i ka të gjitha mentalitetet nga pak. Unë jam me parimin dhe do jem gjithmonë me parimin pa çka se jam lind dhe rrit në Tiranë. Unë jam gjithmonë që pa fshat nuk ka qytet. Kjo është primare. Por pjesa tjetër, diferencat me jashtë dhe Tirana ka shumë diferencë me jashtë. Dhe prap edhe me rrethinat, po prap janë shumë të mëdha diferencat. Përsa i përket duke filluar që nga mentaliteti, që nga mënyra jetesës, që nga oraret... Është kontrasti madh shumë, se ne themi shpesh, Shqipëria nuk është Tirana. Her pasër e sajrë kemi problematikat të ndryshme, themi e që mos haroni që Shqipëria është larë Tirana, se dhe pse këtu ka 1 milion banorë. Absolutisht, nuk është se ka shumë diferencë, ashtu më tepër në ditët e sotme, nuk ka një diferencë, ka pas më përpara në vitet e më parshme, ka pas një diferencë më të madhe, tashmë nuk është se shifet për të qënë ashtë problematik, ashtë i madhe, bubo, apo e kam gabim, njerëzit për shtaten më kolaj, dhe jemi mësuar edhe ne të Tiranës, të mikpresim të gjithë në fund ditës, jemi një popull. Jemi një, tani me shumë stil, po me duar të qitje, se na ka mikprit të Tiranës, zëmër madhe e Tiranës, kujtim, i ka mikprit Tirana gjithmon, apo nga halli, se ju duen njerëzit, kjo është jeta dinamike, ju duen edhe nga Lushnja, edhe nga Berati, edhe nga Vlora, edhe nga Shkodra, nga halli. Ore, ne s'du mas njeri tjetër përveç Lushnjarve, se na kanë bërë kryi qytet. Kështu që... Qa diplomati je, njës direkt duke rëgëruar kompromise. E para e që e kam mbretreshen Kleopatra në krap djallë, Helene Trojës aty, edhe një djallë king aty, në më thonë, le pastaj barë se bashkë jemi mi ishtë hershëm. Publikur më regullushëm, orkestra besoj e radio televizionit qiptarës. Po e jona, e jona, ku ti qoj? Shtu që në këtë rast, ne duhet me ja ditë 104 vjetë më parë, Lushnja tha, Tirana kërë qytetë, as Durrësi, as Shkodra, as Gjirokastra, as Berati, të gjithë thamë, po pse? Se aty ishte Ahmet Zogi parë, ministri brëndshëm, dhe ministri brëndshëm në nëzirë punë. Do më thënë e prunë kërë qytetin këtu. Ne o bom metropol, falë, kam thënë unë, Lindorve, do më thënë Dibra, Jugorve, në periudën e diktaturës, pastaj Veriorve, këta përëndimorët e Durrësi dhe ka në universitetin në rrëtë, më duke se 508 vjetë për para dhe këta janë qikësi më intelektual se ne, pra ne humin dhe kry qytetin ata, se humorën shumë me pjesën intelektuale, edhe ne thamë, okej, po e morim ne Tiranësit urte, but, plot, tigani, të themi apo tigani. Si dushti, jeti. Fëterja, po e themë, si Tiranësit, fëterja. Je në regu, se paska Tiranësa edhe në publik, ka arë mentalitete që përplasën në Tiranën tate? Tiranës është kështu të pak të në këta hala ime dhe këta të fare fizitim që janë Tiranës, Dembë dhe Den,
nuk thon Tiranës, po thon Tiranas. Edhe më pëlqej shumë se është çik më këndshëm, se sa Tiranës duket çik shumë lokale. Aha. Dhe është dinamike jeta e Tiranës me bashketun, ndjen ti diferenca ndër marrëdhënie pune me ata që vinë në Tiranë. Gjë Tirana, nëse i referohemi Tiranës tanishme, është jashtëzakonisht ndryshe nga Tirana që ka qenë 10 vite më parë, 20 vite më parë dhe 30 vite më parë. Po vrulli është. Dhe kjo ndryshimi Tiranës në vite ka qenë jashtëzakonshëm, duke filluar që nga fillimi i shekullit 20 ku ishte, siç e tha dhe kujtimi që nuk ka qenë kryeqytet, ishte thjesht një qytet i këndshëm i Shqipërisë asaj kohe, i qetë, me shumë gjelbrim, nga një shkrimtar holandez, Bile është quajtur si qyteti i kopshteve, dhe i tillë ka qenë, unë maj men dhe ke shpia ime ku kam lindë këtu, ke shkolla pedagogjike, me bache para, bache mbrapa, lulishtë, rrethëqark, pra ka qenë vërtet një knajsi. Dhe pata një ngjashmëri të Tiranës së asaj kohe në ditën kur erdhi Antony Blinken, ku u ndalu në një farë mënyrë qarkullimin Tiranë dhe njerëz kishte goxha rrugëve, por mungonin makinat. Pra ishte një lloj si rikthim në kohë. Mund pëlqeu shumë, kam shijuar shumë, po Tirana është një qytet shumë dashamirës, duke marrë parasysh këtu dhe njerëzit, por edhe klimën. Pra është vërtet kënaqësi që të rrish në Tiranë, të jetosh në Tiranë, kurse tashmë është bërë si generatori i Shqipërisë dhe i shqiptarisë. Dhe nëse mundet më lejoj, javën e kaluar i miku im ishte në Serbi për ski dhe aty kishin taku ca biznesmen në Beogradas dhe ato i kishin thënë që do vim Tiranë, do bëjmë një investim të kësaj natyre, sepse Tirana po bëhet një qytet fantastik, një metropol shumë i fuqishëm. Dhe jo vetëm për Ballkanin, po edhe më gjërë. Dhe unë e besoj këtë vërtet dhe ndryshimet janë të jashtëzakonshme. Dita ditës është, si më thënë, merë për masa edhe më të mëdha. Çfarë të mungon nga Tirana e para 10 viteve? Se the, u bllokua në rrugët dhe ajo qetësia të gjithë dhe na duheshe, edhe pse na zuri koka mezi shkuam në punë, mezi erdhëm në habitatet tona. Por, sinqerisht, çfarë të mungon nga Tirana e para 10 viteve? Parqet, s'po shkoj shumë. Parqet, gjetbërimi. Parqet e shumta që ka pas Tirana brenda për brenda qytetit, që kanë qenë vërtet të vërteta dhe, si më thënë, ajo lloj jetese relativisht e qetë, tani është bërë shumë metropol, tani kaos, zhurmë, shumë e vërtet, po si është ajo qari dhe që deri vinë bashkë, kështu që zhvillimi domosdoshmërisht do sillte. I ka këto kosto. Si do ja humbte i çik të intimitetin që kishte Tirana si qytet. A duhet me luftu me ja dalë në Tiranë? Ka raporte statistika për jetesën shumë të shtrenjtë, për stilin ti duhet të përshtatesh në veshje, duhet të përshtatesh në luk, në qase. Çfarë janë disa ndryshime që ti e ndjen që kur vjen në Tiranë? Kur kam ardhur unë jetesa nuk ka qenë kaq e shtrenjtë. Ka qenë pak më ndryshe. Se tani gjërat gjithmonë kanë ndryshuar, vinë duke ndryshuar. Unë kam qenë me mentalitet hapur që kur kam qenë në lushnje, por këtu do t'i përshtateshe. Në veshje, shpejtësia, çdo gjë duhet bërë shumë shpejt. Në veshje duhet me qenë modern, si duhet me qenë emi në Tiranë? Ka ndonjë kod veshje, do me thënë, ka një fasad Tirana edhe në veshje të zonjat, zonjushat, një modernitet që ndoshta nuk shkon me portofolin vetjak, po duhet me u dukë që jemi në metropol? Ka një fasad të të dukurit në Tiranë? Të themi realitetin në Tiranë, kohët e fundit kjo është edhe është masivisht. Nuk njerëzit sot në ditët e sot me femrat, meshkujt, edhe të rinjt, edhe moshat e reja, është më tepër adoleshentët, janë ata që janë më të prekur në këtë stilin e veshjes që unë duhet të vishem, sepse duhet të dukem, por ndërkohë që portofoli, buxheti, puna, të ardhurat mujore nuk ta lejojnë të kesh këtë luks. Dhe i mshojnë jashmase shumë anës së veshjes, anës të dukjes, anës që është një presion së indurim Gilbertës, është një presion psikologjik Gilberta kur ti do me pas këtë qasje me qënë inë në Tiranë? E kisha në kuptimin që do t'i përshtatesh vendit të punës ku ti do shkosh. Nëse unë isha thjesht mësuese, tek shkolla, edhe veshja normal, serioze, por nuk e lodhja shumë mendjen për performancë. Detyrat që unë kam patur, punët që kam patur në Tiranë, nuk kanë qënë mësuese. Kanë qënë punë të zgjedhura, të themi, pak ashtu, më ka hecur në këtë pjesë. Dhe do t'i përshtatesh veshjen. Veshja, si shtë dhe jemi pastaj, do harxhime. Rrogat nuk kanë qënë shumë të larta,
edhe me kosto, Ermal, me kufizime, me kosto, ta themi realitetin si që. Që do thot, kujtim është pak sfide madhe, pak apo shumë sfide madhe për një banor të një qyteti tjetër me ardhme e tu në Tiran? Shiko, a paragjykon Tirana, kur flas për Tiranë tani po them për këtë stilin? Shiko, ne kemi shprehen Tiranë, të shofim nga moja e opingave, edhe deri te kretë e flokëve. E po nga ju e pas kemi gjithë të siklet, pra. Pra, Tirana nuk është letë. Në këtë kontekst, qyteti është mësu me bukurinë femërore, se ne, jo pa qëllim, ju drejtova të dy zonjave, zonjusheve, se nuk e di statusin. Tirana i shef femrat fshehtas, do më thënë, i shef nën siluet, nën sy, nuk shef kështu drejt për drejt në Tiran, se me pa në Tiran drejt për drejt, dikush që kanë kra zonjusha, zonja, thot, që ke i shef? Edhe vje, mas saj vje, shpjegimin fjales Tiran, se më bëri përshtypje, Ermal, do të them, ha? Ma thuaj. Më ke thirë që ti jem kështu fare i hap. Shiko sa bukur, do më thënë, e djela jonë, është shkruar në bukur shkrim, dhe unë sa isha pas kujntave që, po shikoja, më ngullëm sytë aty, thash sa bukur. A shkruajmë gjithë kështu bukur? A duhet vishemi gjithë kështu bukur? Gilberta thot që ka një presion. Gilberta tha ka një presion. Tham që nuk isha shumë problem se do vishesha kështu, do vishesha ashtu. Po me njëherë, fillon rrezikon vendi punës se jenë metropol evropian. Tani nuk jemë në Tiranën para demokracisë. Jenë në Tiranën demokracisë. Do më dhe është një garë e të shmondur. Edhe gara fillon që këtu. Te ju, si moderator, me veshin tuaj, që keni zjedhur skalet bardh, edhe këmish blu, ja, po do të bëjmë i komente. Jo, të në fësh komente dhe unë e vëzër është misin të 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 ashtë si klet gjithë kjo para gjikim? Pa tjetë që është. Si mund të mundim, që ajo të mos iki prapë në lushnja? Unë sot, për shemull, të garderoba ime, të garderoba ime, e cila nuk them se është shumë e madhe, po e kam vra menin se si duhet vishem tani që të jemi përshtatëshëm me grupin. Yë, shumë bukur të ndosë ato. Edhe thash, mori fund kjo mabë. Po unë do flasë për Metropol Tiranën, do flasë për Tiranën time, po vesh, gjaketën blu, këmishën e bardë. Edhe rrethohet flamuri jonë me atë që quhet edhe ai kombëtari me një gjë të artë, si që është rasti. Po e prit thot gruja se si do të kombinohesh tani, se do shkosh me kostum atje se ngjan 70 vjeç. O gru, unë jam 65 vjeç, unë du me tregu atje që Tirana mu ka 65 vite që më edukon. Më ka edukuar për mes diktaturës, edhe ati kishë një diktaturë dhune që tjepte një edukat, po barsetat e mija nuk mund ndryshojnë, sa shuken mësuar. Atëhera, ta që vinë këtu, kanë vështirësi. Pra ndaj unë kam thënë, të gjitha zonjushet, zonjat, zotnit që vinë këtu, duhet ne t'i themi atyre falimderit që erdhët se e këthyt Metropol. A, okej. Bashketesa është shumë e rëndësishme dhe me sa shumë i rëndësishëm. Një jetesë e vështirari, është një jetesë që ka kosto të metropolit? Aspektin e veshjes nuk e shof aq... Para gjykuse? Jo, nuk e shof aq të pa mundur nga ana financiare, sepse në Shqipëri ka burime alternative për gjithë roba shumë interesante. Gabrieli... Jo, sinqerisht, sepse po shifja ca të huaj aty dhe ishte një Gjerman me i palat lete, jashtë zonisht shumë të ezaurume. Dhe me erdi keqe dhe thashore këto, o do i blejnë të reja 200 euro sa është atletja, ose a i s'ka asë një alternativ tjetër që të gjej me çmimet lira dhe alternative. Kurse në këtë aspekt në Shqipëri për të vesh, ti mund të vishesh çdo ditë në i formë spektakolare me investim minimal. Me roba originale, se ato janë originale, nuk janë turke nga këto që i blejnë këte. Por ajo që shofën problematike në nivelin... Në qasje sociale, mësë shumë fjarë. Në nivelin financiarë, mësë shumë të është aspekti i strehimit. I qeras, janë bjente. I qeras, janë të shtrejnëta dhe janë papërbalushme, ndoshta për i pjesë të mirë këtyre që duan të vinë dhe të integrohen Tiranë. Që në rastin më të mirë dhe të keshë, më ndjesari, e ndajnë me disa të tjerë me mbjetu. Edhe, pa tjetër, sigurisht, por edhe përveç se është e shtrejnët, momentalisht është një trend që sa vjen e rritet dhe unë e shof, dhe tani e shof problematike, po dhe në të ardhmen do jetë për mendimin tim zëri i parë në bugjetin e kujdo do dojt vit jetoj në Tiran. Por nuk është vetëm kjo, sepse kur vjen në Tiran do të zgjerosh rrjetin shoqëror, sepse ai rreth shoqëror do të ndimoj ty që të ecësh për para. Mirë po, dhe rrethi shoqëror do shpenzime. Se në rrethe je mësuar me njërës që me një telefon edhe i zgjidhalet e familjarët, qyteti i vogël.
por edhe shoqëria ka shpenzime. Edhe daljet në mbrëmje ari kanë shpenzime. Jo, patjetër, po e kam fjalën që kam përshtypjen që çerasit, çokat kanë shpenzime të sigurisht, por për të gjitha ato argëtimet ari tha mund të zgjedhësh. Nga pesë alternativa ti zgjedh më oferta ka për një buxhet caktuar, ka oferta caktuar. Po ka të drejtë ari, në një moment ajo ka shumë të drejtë në fakt, sepse unë vërtet mund të them do të shkoj te lokali arit që është me 5 lek. Po momenti kur miqtë e mi shkojnë te një lokal me 20 lek, ti ndihesh i përjashtuar. Ky është një fenomen pastaj para gjykimin, se nëse kujtimi dhe emri, më thon do shkojmë në X vend luksos, po e përfshi dhe unë vetë që të mos ndihesh i përjashtuar, nëse nuk mundem do të shkojnë nga halli se do më përjashtojnë. Ka një paragjykim ekonomik emi në këtë sens? Absolutisht, unë edhe pak më parë thash, vërtet ne jemi ari të lirë të zgjedhim dhe kemi jashtëmase shumë alternativë. Sepse është vetë Tirana që i ofron alternativat, edhe të lirin dhe të shtrenjtën dhe shtresën e mesme, por këtu në Shqipëri, në Tiranë kryesisht, është vënë re një mentalitet që patjetër që do t'iki dhe unë atje. Se po nuk i ka unë, do njëherë ndihesh edhe i kushtëzuar, sepse ti duhet t'ik është në një takim pune, i cili është një lokal shumë i shtrenjtë, por nuk e ke buxhetin, nuk e mundesh të shkosh. Dhe tu linda e o dilema, por në Tiranë në shof jashmase shumë pjesën që tendencën që kanë gjithmonë për shkuar në vënde dhe në veshje që realisht nuk kanë mundësi. Para se të vijan studio të kju, shko atë pagu një fatur në një nga këto shërbimet e telefonisë. Fatura ime është logaritur si ekonomist, që duhet ketë kash para dhe aty, kishim bërë një shtesë para, nuk ishën e shumë e madhe, po i tha, shiko, se më duke të jeni bërë pirat, ju ka një të smunje në Tirana të piraterisë, mëse boni këta. Po më thamë, po nuk ka problem, thamë ti për kaq lek, duhet të pagush. Pa. Thash, po, unë kam bërë një deklaratë publike, që do maj 10.000 lek në gjep. Dhe më thonë, ti do të marrësh dhe këto 10.000 lek, po sigur të më thotë ari mu tani që, shiko, do pimi kafe, ose gjithë bashkë do pimi kafe, mas kësaj? 10.000 lek e ti, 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 kafe mund të pa lek, sepse po zhvillohet panajiri i agroturizmit në Palatin e Kongresit. Mirë, po për te... Borgja tjo. Jo, është fara. Pak jam borgj në Universitetin Bujësorën për ekonomi dhe biznes, shkojta atjet marim borgj tjo. Por ama, pas ka bërë një bilanc e del me 10.000 lek gjotë dit. Po, 10.000 lek zhe varën se si është është i rrivi. Oke, këtë po themë. Del me 100.000 lek apo me 10.000 lek? Ta që duhet me i tregua? Po, jo ta dim. Nëna ime është kruton e thot, portofoli mos ja trego gruse. Dako, jo, që të duar rokis një goca, ta po jo, 100.000 lek apo 10.000 lek? Tani, unë jam kretari partijës konservatore, nëse do të marrësh vesh në sekret, është e vështirë të marrësh në publik. 100.000 lek, mirë që ka. Pas kundave, nështë do të tregoj. Pra, jemi të inflacioni, jemi të pagesa e shtrenqisë që tha zotria, si ka mundësi zotria, nuk e di, është martu, do martohet, ka mundësi e i të paguaj? As të thot as të, e ti stua portofolin, a i se thot qa bën me gratë veta. Nuk të thot. Jo, gratë veta, jo, me grua, me grua. Se i bje shumit. Me grua, në dies. Nuk e di që është musliman, po të jenë musliman, dhe e kate me kontekstin e shakas. Jo, vetëm jam musliman, po ur jam nipi i zotni efendi Hason Bakali, që ka qenë krye ka di i Tiranës. E në martu dhe në 4 herë, he? Jo, ta një këtu ari nuk të regonë. O, kërëministër, do të admiratosh atë ligjin ti që një dhe vetëm një apë? Do hapim një ten tjetër, ta një mos të kujtim. A jemi dhe metropoli. Jo, jo, dakor, pëse jetan metropoli duhet me pas 4 gra? Jo. Sa? Një, dhe nëse ti do të marrë një grua tjetër, shko të gjukata, marrë punë, edhe paguj detyrimin që kënë daja, sa edhe ta shofin portofoli, të del pastaj për 3 dhe kishte një zotëri aty që e shoqëronte. Zbres në aeroport, tha dhe më merë kjo me makinë, po iknim. Dhe më thot, lutem do m'japë 700 dolar borç. I thot, më fali, thot, t'i japëm, po që do? I tha, i se dua të ble gruan e katërt. I thot, kjo, më fali, thot, më fali, thot, po që do gruan e katërt? Dhe kjo që i këthet, i thot, dëgjo, të kërkova leket, jo me nimin. Dëgjo, zotë i bakale, se me bova ki me të nëgju tata, këte që thejë të ne. Në Irak, nuk me të nëgju tata, këte që të punë. Mirë. Jo. Ha? Jo, po jo. Kush është tata jërë? Tata e diti kush është? Lala, tata, mama, ija. Ha, tata, fisi, fisi, jo, oke. Që ka, bakalt jënë qëndër Tiranës, e thash shparën që duhet me dalë nga qëndra që të hapës dhe rindurës, shive. A njënë të qëndra. Kemi disa shpreje. Unë top të rrugës të vajese. Kemi disa shpreje, do doja mendimin tuaj, nëse jeni dakord ose jo. Për shëmbull, gjdo kush mund të ndryshoj jetën e ti, thjesht duke ndryshuar mendsinë e ti. Je dakord? 100% dakord.
Edhe unë. Pa ndryshu mendësi nuk e si ndryshon realitetin. Okay. Realiteti që ne jetojmë, nëse nuk arrim ta mendojmë ashtu si do e dëshirojmë, kur nuk do e materializosh. Ku mendon që është një barë shumë e rëndë para gjykimi? Është në të gjitha, Ermal. Për shembull, unë që kam punuar në punë shtetërore, kur ndeshesh me administratën shtetërore, ka një ligësi të jashtëzakonshme. Shteti ke shumë të drejtë. Sepse ka shumë të paaftë, edhe ata të paaftët janë shumë të ligjë. Dhe këta të paaftët kanë hesur shumë shumë se sa ti që je aftë. Falë kësaj mënyre, me një fjalë, është kultivuar kjo lloj mendësie dhe kjo lloj ligësie. Ne që vim nga rrethet ndeshemi, unë për shembull jam ndeshur shumë keq me këtë pjesë. Ja kam dalë, por më ka ndikuar. Tani duat nga të më pak për një histori personale, për thënë që mendjet e bukura edhe eksperiencat njerëzore nuk kanë hartë gjeografike, por thjesht duhet ta ndaj në ekran. Ke pasur një problem shëndetësor? Po, dhe vazhdoj. Dhe mendoj që do duhet ta ndash pak me publikun, se dua shumë që edhe gratë, zonjusha të motivohen nga fuqia jote për të mos pasur turp me shëndetin, se për te Tiranës ka ende turp me bo një vizit, me ndaj një hallë shëndetësor. Çfarë ndolli? Unë kam bërë një operacion para 9 vitesh për problemet në mitër, të dashura zonja dhe zonjusha që po më ndiqni. Pata komplikacione, po falë Zotit dhe falë ekipit të mjekëve të spitalit ginekologjik Koçoglozheni. Unë ja kam dalë, shëndoshe mirë. 9 vite unë kam qenë në vëzhgim, për sëri tani duhet bëj një operacion tjetër, jam e sigur që doja dalë, por ajo që dua të t'ju them është që mos i neglizhoni vizitat, mos i neglizhoni analizat tek mjeku, sidomos femrave, ju a këshilloj këtë gjë, sepse një neglizhim i vogël ju rrezikon vërtet jetën. Unë jam me fat, por të tjerat nuk kanë qenë me fat si unë. E ndjen, së pari të falenderoj për dozën e sinqeritetit, po a e ndjen në qytetet e vogla frikën për t'u vizituar, sidomos e ginekologët? Bravo, është për... shumë e vështirë. Doktorët nuk janë armiq tan, janë njerëz që na ndihmojnë më shumë. Mirë, kemi vetëm shëndet e jetë i urojmë Gilbertës, e ta kalojmë të pas. A je dakord kujtim me shprejen që fati i një qyteti mund të bëhet karakteri i një personi? A ndikon qyteti te karakteri jon? Dashë pa dashë? Shiko, unë këtu mund të ndaj një qasje tjetër, do të më falin të rishikusit, normalisht edhe dy zonjat apo zonjushat. Karakteri lind me njeriu. Ai është karakteri familjar. Pa tjetër, i trashëm në një mendje. Po. Gjatë rrugës mund të bësh përmirësime, ose shpreja në Tiranë prej një trënafili ka në ferra, sikur se prej ferrave del në trënafili. Në këtë kontekst, ne jemi një bashkësi njerëzish metropolitane. A mendon që qyteti në këtë vorbull na ndryshon pak në karakter, për te i familjes si janë në një mëndje me ty? Më thuat tani që nuk është e bukur orkestra aty bashkë me aty... Me arsi, me siborën, yje janë. A janë gjithë bukur. Yje janë. Për ashto kujtimin këtu, grupi këtu, si është jutë kamë. Lënë për ashto, kam arxu bukurinu. A në ndryshon qytetin? Në momentin që martohesh, arxu bukurinu, të të lojnë ato dhe kiku desë. Ok. Kiku. Êshtë ambienti që i formon njerëzit në i farë mënyre, qoftë kjo fizikisht ose shpirtrisht, edhe një qytet pa tjetër që të ndikon. Ashtu si që nga kanë dikuar në qytetet në Europë ku kemi jetu, për shembull unë, mas jetova aq vite në Paris, nuk e përjeton shumë, po momentin kër jam rikëthyër në qytet, më ka bërë përshtyvje shumë se aroma e qytetit mu duk një ndjesi shumë fantastike se më kishte munguar, nuk e kisha mendu kur që qyteti ka aromë në ti dhe vetëm kur rikëthehesh i shef të gjëra, kështu që pa tjetër që... Ka gjurëmën e vetë. Pa tjetër, sigurisht. Diskriminojnë, pa tjetër që po, ka një diskriminim më të madhë mes vajzave, mes femrave, rreth qytet. Po, po, ka një diskriminim të jashtë dhe konë, që kam të vërtetë. Femrat. Po, femrat. Unë ku kam të parkesisht. Ato mjeshtë një rast konkret, se do të dhejnë. Ja, rastin e Gilbertës. Ja, unë ku kam shënë. Ke jetën e Gilbertës, që thot jam djerë e paragjykuar dhe diskriminuar në Tiranë. Nëse të shohin që jem e bukur, nëse të shohin që jem e inteligente, ose nëse si ke këto të dyja, por nëse të shohin që e tipi qeshur, tipi ciltër, të kundërvihen që të gjitha. Femrat ka një konkurencë të jashtëzakonshme dhe nuk jam si ju,
si meshkujt. Ju nuk e di, keni një bashkëpunim me njëri tjetrin. Edhe sot janë bërë më keq, edhe me meshkujt. Po, po. Tu do të kundërshtoj. Më kujtohet një fjalë Merlin Monroe që thoshte, femrat që nuk janë si ti dhe meshkujt që nuk të arrin, ata të sulmojnë. Në jetën time ka ndodhur eksaktësisht kjo gjë. Në jetën e Gilbertës, ja, por mirë rast, për personazhin që përmendi. Në jetën e rast, më preke në, se më kujtove diçka, kur kemi qenë fillim Paris, është Anri Sala, artisti i njohur shqiptar, është nga artistët kontemporan më të njohur globalisht tani, dhe më thoshte, në fillim, unë ishte viti i parë në Paris, më dukeshin nëngjë, i thotë, dëgjo, këta që duke nëngjë, në momentin që i cënon interesin e tyre, bëhen ujq. Unë prapë se kuptova këtë shprehje, mbas 4-5 vitesh në Paris, pash shenjat e para të xhelozisë të miqve të mi francezë, që kishin qenë shumë dashamirës ndaj meje. Në momentet e para, kur ato shofin një njëri si inferior, pra që ka ardhë nga i vënd më pak i zhvilluar e kështu, të rinë shumë afër, të ndimojnë dhe të përkrahin. Në momentet që shohin që ti je i barabart, ndoshta superior ndaj tyre, ata tërbohen. Dhe unë këtë e përjetova vetë dhe më kujtua fjala e Anrit që më kishte përmend vite më parë dhe e kuptoj shumë mirë dhe e konfirman. Ja, dhe me duar të rëkitje e Gjibetës. Vazhdojnë duar të rëkitje në për Emin. Vazhdojnë duar të rëkitje për Arin. Vazhdojnë duar të rëkitje për Kujtimin. Kaq kohë kam. Jo, vetëm desha një kulushti këtu. 10 sekonda. Oke. 15 se kam shok. Ne që nga mbretëresha Dodona dhe të Uta, të sjellim majtë parlamentit, dy veriore dhe më thënë, dhe ju të thoni që këtu ka problem, gjelozie, unë se arrita kuptoj këto. E gjithë Tirana ka 7 deputet në parlament në këto moment. Tiranas. Ne kemi danë nga kuvendi. A temi gjone që 133 tjerë janë nga gjithë Shqipnia, stemi asin lafne. Pra nuk ka gjelozie. E të kundështoj Gilbertin këtë rrë. Ne jemi lufta brënda lojt. Do shta është lufta brënda lojt. Ta një që atë debat më vetë. Do të zbu si Tirana ka dalë e ka dalë, e ne në pësne do të bojnë nona i e mjera, edhe të gjithë do të bojnë të mrekullushme. Unë jam dakord për një gjë që nuk ka si zëmra e Tiranës, edhe nga ka pytur të gjithve, kështu që falendej që ishit në panel, falendej Kujtim, Gilbert, falendej Temi, falendej Ari, falendej. Kjo Tirana e modhe nga mdojnë të gjithve, edhe po luftojnë të gjithë për t'ja dalë, për të lënë se cili gjurë më tona, rikëtemi pas pak të këtila jonë këtu, nga Tirana, rikëtemi pas pak.